orkestra, falënderit shumë, përshëndetje të nderuar të shikues, mirë se vini në Face Show. Edhe juve të nderuar që jeni shumë të heshtur, ju merr xhumi? Jo, okay. Do të flasim së bashku sonde? Jo, atë do të buzëqeshim së bashku. Me orkestrën sonde sigurisht do të ndiheni mirë, ata që nuk kanë durim për të qëndruar urul kur dëgjojnë muzikë të mirë, ju lutem keni veten nën kontroll. Sonde do të jeni me orkestra. Megjithëse tani Zanzi Band në këtë emision nuk do të jetë, kanë shkuar në pushime verore. Sonte do të na shoqërojnë orkestra në Face Show. Çka ti bësh? Nderuar të shikues, për dikën vera do të thotë, më falni, dimri fillon korrekt, për dikën dimri fillon tani. Me Face Show kur doni e bëjmë verë, kur të doni e bëjmë dimër. Hiç se kemi problem. Apo jo orkestra? Apo? Sa vjet ai ju? Ku janë tjerët? Edhe disa janë? Okej. Të nderuat e shikues, çfarë të komentojmë këtë herë? Kemi sjellur tani orkestrën që ndihemi mirë, të vallëzojmë, të këndojmë, do të flasim për krizën ekonomike. Kriza ekonomike në kohët e fundit shumë po dëgjojmë nga këta analistë tanë, profesionistë, ekspertë ekonomisë e tjera tjera, të gjithë nga po na flasin për një farë krize ekonomike. Kur i thash një mësuesit të vjetër, tha, po çfarë krize ekonomike? Unë që 30 vjet jam krize ekonomike, s'po më intereson çfarë. Ma krizë s'ka ku shkon për mua. I rro krizat atjerët. Bile, bile, tha, nëse rastisht shtrejtohet benzini, tha, le të shtrejtohet sa dën. Unë e 5 euro ja qes. Një lajmë shumë i hidhur, një farë manipulimi për ndodhë që përthojme me 21 e to në ndodhë kiameti. Ha, keni dhe gjuar të? Sa lopa, den, televizor, flet, sakton, data për kiamet, me njësë më shqetsu, nas, du të me flet asni nat. Knaquni në Face Show, knaquni me orkestrën. Bravo. Një lajmë që kanë dëgjuar shumë të mirë në kohët e fundit, se ushtria më trajnuar në botë, ish UÇK-ja, pastaj TMK-ja, tani e shëndruar në FSK, së shpeti në mandat në ri do të ndroj prapë emrin, dhe çfarë emri, kemi ne një propozim në Face Show, nga FSK letë bëhet në BMW. Po mundet me pas një emër shumë të brenduar kështu globalisht, edhe Brigada e Mbrojtjes së Vendit, BMV. A ju pëlqen? Okej. Zot komentoj më shumë, do të shohim titujt më interesant të kësaj jave, për të parë se si rrjedhën situatat politike, sociale, ekonomike, sportive, e pastaj do të dëgjojmë orkestrën me shumë ëndje. Titujt. E përdeshmja zëri shkruan festa që dogji Jahjagën, për partit politike fjalimi presidentës e Kosovës në datlindjen e PDK-s ka vënë në pikpytje nëse Jahjaga është presidente të gjithë qytetarve, apo lidere kësaj partije. Bire thanë nga e fjalimi shumë i famshëm që ka mbajtë në datlindjen e PDK-s, shumë nga antarët e PDK-s e këshin shikuar, e thanë, ej, që mëre presidentja. Kur kam fillu me ndëgju fjalimin, unë, që, a PDK është, a? S'kam besu. E përdiqme asdëre, pëshruan sërbet kur shëzojnë këforin. Sa interesant që farë zinëgjiri kemi. Sërbet kur shëzojnë këforin, këfori kur shëzojnë shqiptarët, shqiptarët e kur shëzojnë vetë vetën. A kena me kur shëzuna në i herë dikën tjetër? Jo, kur. Përveç një pakis rome të i thonë, mës nga merë një muzikën, një nga ja marim juve. Këtë nga kam bedhë. Vazhdojmë një titull tjetër interesant, të mës kryohën dy kategori sërbës në Kosovë. Dhe të sërbët në veri, është fjala, shruan Augustin Palokaj, është fjala që në Kosovë, përshka këtë statusët që mund të afitoj veri ju i Kosovës, sërbë në qendrë të Kosovës e fitoj është një kategori, pastaj sërbë të veri ju të me autonomi janë një kategori tjetër, dhe mund të fitojmë dy, unë i kësha thonë tri kategori, kemi sërbë të me autonomi të veri ju, sërbë të Kosovës qendrore që janë të integruar në institucione, pastaj kemi sërbë të teritoreve të eksteritoreve, apo, eksteritorializuara, dhe kemi sërbë të sërbisë. Dhe thot, kemi 4 kategoritë sërbë, për atë e kam flamurin me 4 së.
Tash po e dim pse. Të ngutët KCZ-ja shruan zëri, ndryshime domosdoshme, po është e mundur që të ketë afat kohor, dhe tëtë që të shpejtohen për shpallur zgjedhjet preliminare apo zgjedhjet përfundimtare. Mundësia teknologjike është, siç ka ngërkuar partitë politike, që mrena 30 minutave më njëherë të dim rezultatet e zgjedhjeve. Bile, na ju propozojmë që mos ngutën atë shumë, e dini, kur po vënohen shumë rezultatet mi ditë partitë politike, po stresohen shumë, po mërziten shumë, a fitova, a sfitova. Kështë propozimi është, një ditë para zgjedhje, le dijen rezultatet, edhe ashtu i dim, është që dalim zgjedhje, sigurt nuk presin rezultate, i dim një ditë përpara. Apo jo? Pushtetarët pranojnë dhurata pa kufi, po deputetet miratojnë ligje për qef të vetin. Paramendoni deputetet dhe politikant e kanë miratuar një ligje në cilin nuk kufizohet shuma apo vlera një dhurate që mund të pranojnë nga një qytetar apo nga një personi cili ka kryer pun për mes tyne. E paramendoni të arrosht e mosh me që një politikant dhëtë, ue, rogën e ka 500 euro dhëtë, që povozit që shtatë. Dhëtë, po avre ma falin joni, mu tek mere poshtë, zotin mere, po, aj, zender, këtë shpinë që ke ndërtu këtu me 5 katë, o, njëni më ka bo bi poshtë, nonën mere që të shpinë, mere ma fali, qëfar njëri, është mujta me refuzu, bre, interesant. Trusti vazhdan me na trus edhe tutje, i avullohen 5.3 milion euro trustit, ty në veç ju avullohen parat, ndërsa rogat nuk ju avullohen, rogat ju mbesin ashtu të ngrira, si që kanë prej 5.000 dhe 9.000 euro. Vazhdo trusna dërisa ne nuk ta trusim, trusti ndëruar. Vazhdojmë. Se komunikacioni shumë i dendur në Kosovë, normalisht edhe shumë i komplikuar, tani në Kosovë trafiku ka edhe një shenjë të re të komunikacionit. E shihni këtu, është një kamion duke u rrotulluar në Lopç, o prez, thotë kujdes, këtu rrotullohen kamionat. Dërton tenderi parë për privatizimin e PTK-s, u gëzuan vetëvendosja, u gëzuan punëtorët e PTK-s, disa, shumica janë gëzuar, po çka ti bëjsh, kur ju ka shku friga në një vend, ndash privatizon, ndash më privatizo, shumë e vështirë është, shumë e vështirë. Vazhdojmë. Mimoza Kuzari Lila dhe sërt letë të bësh biznes në Kosovë. Po, normalisht varet për kënd, për mua shumë vështirë. Në spenzu me si përbëj biznes. Universiteti Prishtinës kërkon kredi, si gjithë qytetarët tjerë edhe universiteti. Për paramendoni që ka ndodhë nëse Universiteti Prishtinës nuk mundet me këthy kredin. Nëse qka fut në... Ha? Qka votë? Duhet mja konfisku studentat. Arbitrat, do të gjyqtarët e futbolit, kërcënojnë. FFK-ja s'ka zgjidhje për dhunën bita. Dhe vetëm ja mundësi në vend kartonit verdhë dhe të kosh me mbajt nga një alti. Altia kartonit verdhë është alti me plumba qërë, që nuk vranë. Kartoni koç është alti me plumba për një me. Ose, që, këfori edhe ashtu kur gjësë përbëm. Bile shtu në ndjelë, mundet me shku miru gjyqtarët në përfushat futbolit. Ha? Okej. Lekësht me sala, dhe të të pas paralajmërimit se vitën e arshëm, në Kosovë dhe të mbatë, Miss Universin, Kosovë kanë gjallur edhe shqetsimet, ku mi prit gjitha ta misa, 120 misa. Jënë lajmëru, shumë njerëz, nuk ka problem, kemi ku i presin. A ka këto në tërë, a, okej. Okej, ty të Nigeri, Stabina, ty... Pas ka problem. Dhe për fund, thot Obamas i vidhet autobusi fushatës. Në një moment, tërprimi për qeverinë amerikane, autobusi, unë personalisht jam shqetsu shumë, shumë jam shqetsu që ja kam vidhë autobusin Obamas. Jo për Obamas që po mërzit nga shumë, se këta kanë mundësi, e blejnë tjetërën, po për shqetsona, kur të shumë, na i ditë tabelat autobusi Mitrovic, Prishtinë. Fanderit shumë, Ofkestra. A më leoni të thrasta një mësafirë në radhës, pas taj do të dëgjoj me ëndje një instrumental nga i repertuari juaj shumë i bukur, shumë interesant, shumë përmbajtësor. Jeni Ofkestra, po jo? Ilire, pse Ofkestra? Kush fletë për juve?
Jo, pa, keni problem cu cilin me cilin dhe cilin me fol, në duket. Për këtë që është i më mirë të fol i lirë, se a e din më mirë? I lirë, okej, okay, dhe tëtë, vetëm pak t'ju prezentoj. Tomore, ndryshimi, sizgini, i lirja, ndryshë... Arditi, Iliri dhe Dugaxhini, të gjithë Ilira, Dugaxhina, o, oh, sa bukur. Edhe Albana, po, të gjithë emra të bukur, si i thojnë prej një jargoni tjetër, gjithë emra aerokrema. Në fakt, jo, jo, pa tendencë në shmimi, emra të bukur, Veleponina shumë patriot me juve këtu, veve kam dëgju një verzion se si shqiptarët e mbrojnë në lashtësin Iliro Dardani këtu, dhe shqiptarë kishtë dhe pas thënë, në këto troje kanë jetuar Ilire dhe Dardanët, pas taj vinë dinosaurët dhe më njerëzimi vje pas tyre. Ju jeni orkestra Ilirë apo onkestra? Jo, nuk ka të bëj me on edhe me off, o taman off, vesh off, kuftimi me dy fëja dhe dy andoja jon. Edhe kuftimi është official orkestra, drej me thonë... Orkestra zyrtare? Zyrtarisht, jena në orkestra. Dhe pse, ju jeni orkestra të MK, sa kujnë? Qaftu di që? Kemi jeni të ndinu, po. Fakt, o emën që lidhët pak me histori, po një historie që nuk shumë dash me... Me histori Iliro Dardani, apo? Me kalëzu, jo, histori pak ma këshia. Për ata që e din, mujnë me kuptu... A, për kemi dëgjuar një aftë afera, nuk isha në hyja të... Kishme qenë në orkestra ma shkurt. Po, pas, nuk është shumë e rëndësishme. Qka po bëni momentalisht? Ku jeni të angazhuar? A është problemu mledhju gjithë ta njerës, që ka bënë ju? Se kena shtirë paka shumë kretinat Prishtinës, edhe Ven Ali, po, Tomën e kena Mitrovicës... Do, naj Shaban, Hasan, s'keni, ja? Ja, s'ka, ja, s'keni, ja, po. Edhe Hajiu e kena. Po? Edhe Tomën, vishë Tomën e kena Mitrovicës, po kena martu në Prishtinë, kështu që edhe nëjë detektat Prishtinës e jenë. Shumë mirë. Qëfar muzike bënë ofkestra? Qëfar muzike? Është etnojazz, apo si e definoni këtë muzike në duaj? Trej me thonë, për mama mu ka në kapshme o muzikë shqiptare. E kapshme? Po, përveç muzikës shqiptare, është edhe muzikë balkanike, edhe muzikë botnore, folj botnore një farë mjëre përshqien të tajtë. Do të thotë, jo në kong vjetra Shqipe që përpunon verzionin tonë, zakonisht me jazz harmoni, MSN e tjera, edhe kena shumë mix të përzim ta, ka ritme afro-cuban, latino, o një tinglim, me thonë, unike e kësaj muzike. Fanderit shumë, do të vazhdoj me juve, sonë të jeni mësafirë speciat Face Show. Me 22 dhe 23 në Cyri, Libra Shqip, shumë Libra Shqip. Libraria Dugaxhini dhe Profe Media organizojnë panajirin shitës me shumë libra Shqip, për herë të parë në Zvicër. Do të jetë interesant, vikend atraktiv dhe i paharruar me performancë artistike, humor, etnomuzik dhe program të pasur artistik nga mëngjesi deri në mbrëmjet të shtunën dhe të djelën, me mysafirët special, Daud Demaku, Fehmi Ferati, etnomuzikal. Mi mirë presim me datëm 22 dhe 23 tetor në Cyri në salën e Villa Miami në Gladbruk, do të jetë vikend i paharruar për ju. Gording, Germany. 6 vjetë garancion. Sal speciale për dasma në restorant Glakov në Gladbruk, Cyri, afër aeroportit. Kuzhin moderne, deri me 5 gang menu, me çmime speciale. Sala 1, deri 80 persona. Sala 2, deri 150 persona. Sala 3, deri në 600 persona. Risi ekskluzive, mbi 200 persona, ekskluziv 7 dit aranjman për qitin, të gjithë inkluziv. Në vizitoni në webfaqen www.glakov.ch. Gazeta Zëri vazhdon t'ju shpërblej. Fito me Zërin. Gording, Germany. 6 vjetë garancion. Të gjithë ju keni një ëndër. Që shtëpia juaj të duket bukur. Ne realizojmë ëndrat tuaj. Fabrika e mobileve Doni. 42 vjet tradit.
Kosova Petrol, cilësia vrehet nga larg. Gordin, Germany, 60 vjet garancia. Libraria Dukagjini, vendi i librit tuaj. Me 22 dhe 23 në Curi, Libra Shqip, shumë Libra Shqip. Libraria Dukagjini dhe Profe Media organizojnë panajirin shitës me shumë Libra Shqip për her të parë në Zvicër. Do të jetë interesant, vikend atraktiv dhe i paharruar me performancë artistike, humor, etnomuzik dhe program të pasur artistik nga mëngjesi deri në mbrëmjet të shtunën dhe të djelën. Me misafirët special, Daude Maku, Fehmi Ferati, etnomuzikal. Ju mirëpresim me datën 22 dhe 23 tetor në Curi në sallën e Villa Miami në Gladbrook. Do të jetë vikend i paharruar për ju. Nderuat e shikues, mysafir kam një profesor, një ekspert, një kryetar të një asociacioni shumë të rëndësishëm në Kosovë. Më lejoni të thras, para jush, profesor, doktor, nëse më lejon t'ja përmend edhe titujt. Safet Gërxhaliu. Faleminderit shumë, po shikoj se kam lënë mundësi kërkon mi vjer këto jaknet. S'ka shans. Vesh mikrofon. S'ka mundësi. Faleminderit shumë. Mirë se vjen, i nderuar zotëri Safet Gërxhaliu. Mirëmbrëma, mirë se gjej, faleminderit për ftesën. Ju lutem. Është natë që jeni këtu, son te kemi mysafir kështu në pamundësi për të ulur të gjithë sepse hapësira shumë e vogël, po zemrën kemi shumë madhe dhe presim mysafir me bukë krypë zemër. Më thanë të vetë në kumë përcjell këtë emision, po një ambient të tjilë nuk e kumë paramendu ju përgëzoj për punë dhe për gjithë atë që e promovë një civilerë në Kosovë. Falënderit shumë, jemi të tendencë. Safet Gërxhaliu lindë më 3 janar 1964 në Vushtrinë në Kosovë, është kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, është këshilltar për çështje ekonomike kryeministit Zoti Bajram Rexhepi, zëvendës koordinatori Paktit Stabilitetit Kosovës, ligjërues në Universitet Prishtinës. Në vetë ka botuar rreth 400 artikuj ndryshëm në revista ndryshme vendore ndërkombëtare, ka kryer Fakultetin për Tregti të Jashtme në Dubrovnik, magjistër i shkencës në fushën e marketingut ndërkombëtar në Zagreb në vitin 93, magjistër i shkencës për Tregti të Jashtme në Zagreb në vitin 2002 dhe kreu studimin e doktoraturës International University of Vienna në Vienë, normalisht në Austri. Është i martuar, ka 2 fëmijë, hobi ka shëtitjen, muzikën dhe leximin. Ku. Çka bën me gjithë këta tituj? Po, gjithë këta tituj nësha me obligojnë që jem shumë a modes, shumë a i përkushun në punë dhe në profesionalizum, dhe nësha angazhim më të madhë, ose orientim më të madhë, kom të luftoj arogantën dhe me një madhësin. E di, për atë e një arë veshën sigur me arë pe jarave. Me ju thanë të drejten, vinë nga Komuna e Vitis, ku sot një kompani kosovare, e ka hap, ose i ka hap dyre partë të reja, kompania Vienex, cilën e përgëzoj për punë dhe për angazhimin e bërë, dhe me knasi kam qenë pjesë të ceremonisë së hapjes, kështu me originalitetin tim, si që jam. Faleminderit shumë, s'paku na ke sjellë një lajm mirë që po hapen fabrika dhe në Kosovë. Profesor Safet, i ke kry studimet? I ke kry studimet? Krejt jeta është studime dhe mësime. Krejt jeta, kësarë kam dasht me taku, kur kisha në i punë, pëtësha ku është profesori, ku është Safeti, më thëshin studime. Nuk e kisha idenë që fshati ku, rrënë ju, ku jetoni, e ka amrin studime. Po, është e vërtej që jom këthu në Kosovë mas 20 vite dhe besoni që ndosha kërku nuk një vetë ma mirë sa të mu në studime, ndosha me asocion me rrugtimin për Evropë, për botë, për të grumbulluar djeni dhe është krenar, edhe jam krenar që jetoj dhe jam pjesë studimes, edhe në aspektin profesional, po edhe aty ku jetoj. Mirë, profesor, sigurisht djeni mirë, sepse të jetosh sot në fshatë është shumë e vështirë, duhet të jesh aristokrat ose bëjkë, dhe ti i takon këti grupit parë, sigurisht. Unë jam kosovar. Edhe, po, sigurisht, për na kosovar, disa jemi të varë, në disa të pasën.
Po të kuptoj, sa ardh varfëria në Kosovë? Cilat janë trendet? Çka po ndodh me ekonominë? Po, me ju thënë të drejtën, nuk e kam paramenduar që Kosova do të jetë një shtet i varfër, njerëz të pasur. Është vërtet që varfëria në Kosovë është një smundje kancerogjene, por dua besoj se kjo bukurie që vret, me cilën ballafaqohen edhe qytetarë, të faktorin turqëtar dhe vendor, do t'i prek në sider që më tepër të bëjnë që vërtet kjo smundje të shërohet dhe të paktën të hapet perspektivë këtë për këtë rini të mrekullueshme që është ndoshta kapitali më i madh që posedon Kosova. Ka mundësi të na shpjegosh çka po ndodh me trendet botërore tani? Occupy Wall Street, çka do të thotë? OVS, Occupy Wall Street, po kjo është OVS, është dyqani i veshjes në Gorenje, Nikitiki Center. Mos e gatroni këtë OVS, do të thotë jala Occupy Wall Street, profesori mund të na shpjegojë diçka shkurt. Po, është vërtet që bota është në një sfidë shumë të madhe ekonomike. Ju e dini që politikat fiskale dhe në përgjithësi, do thotë tregjet botërore janë, do thotë në sfida të shumta. Nuk kemi në Kosovë krizë bankare, sa kanë tregje ndërkombëtare, krizë financiare. Dhe vetë fakti që nuk kemi pjesë këtyre tregjeve me siguri ndikimi i gjitha këtyre influencave të ndryshme në Kosovë do të jetë më vogël dhe në fund do të kuptohet një realitet i hidhur. Kosova ka hyrë në krizë me krizë, prandaj pasojat me siguri do të jenë shumë të vogla, për fat të keq do të jenë më të vogla, të cilave nuk duhet t'u gëzohemi. Dëshirojmë dhe dua të besoj që në të ardhmen duhet të punohet më tepër në ndërkombëtarizimin e ekonomisë kosovare. Është vërtet që na pret një rrugtim, por një rrugtim i tillë nuk do të arrihet nëse nuk do të investohet dhe nuk do të kemi një profesionalizëm të madh të punojmë me këtë gjeneratë të ardhme. Nuk i duhet Kosovës që të prodhojë kuadra ose analfabet me diplomë. Ne më na duhen vërtet njerëz të profesionit, njerëz të dijes dhe në fund fundit kjo është ajo që mund ta shpije Kosovën atje ku e meriton të jetë. Profesor, kur i thar disa, i kam disa pensionistë, se unë i kam raporte shumë mira me pensionistë, takojmë, kështu kur dalë më nxjesh ndonjëherë me vrapu, i takoj ata dalin me shetin, ej, konekin këtë emision këtë herë. Thash, është një jotës ekonomike, thash, shqyrë dikon për jotës për bjemë, në i burë, edhe... Po i thash, s'ka më steqe, edhe nuk është me plisë, po mirë, ta vellet jetë jotës dikon, jotës. Ju, oda ekonomike, në Kosovës jeni në një objekt shumë interesant, shumë karakteristik, është ekskluziviteti që jeni në qendër të Prishtinës, në sheshin Nëna Terezë, për fundri keni librarin Dugaxhini, për mi e keni selinë e PDK-s. A është fështirë me pas për mi selinë e PDK-s? Okej. Rënë parë më gëzon fakti që i respektoni pensionerë, se në që sot i respektoni të vjetër, dikur dhe të ju respektoj të ju e në të ardhën, për ndaj shkua që shumë a mirë të pregatit një vetin për të sfida. Absolutit, aty e pensionës kemi, bile fjallë të mirë aty. Dërsa, sa i përket kësaj, është vërtet që jemi një pozitë dhe është masë e vërtet që tentojmë që të arrujmë pavarësin tonë profesionale dhe në që se mendojt të ruhet pavarësia profesionale dhe të folim me gjuhë pragmatike, atër drejtimi ka libraria është shumë a i përshashëm dhe a i volit shumë. Se sa larta? A është fështirë me pasë, a rruplojnë ata në alëcilia, a janë fëqikë kështu të papërshtatë shumë? Oshë që është përseptimit, mi po e drejti gjithkuj është të mirët me politikë dhe taket atë themi identitetin vetë politikë, është drejtë servitute dhe nuk mund të kontestohet, prandaj ne e gjejmë atë që dëshrojmë të gjejmë. Një punë, një korekci, një partneritet dhe një profesionalizm. A keni dash në odhën ekonomike me vendos një gjak aty? Me potimi masë në i shkojke dhe flaka i shkojke lartë. Se listë për dëkës. Ogjaku... Se si odë do të kemi të bëjmë me një trashëgimi. Ogjaku i odës ekonomike të Kosovës është zhvillimi ekonomik dhe do thotë tymtartë që e karakterizojnë zhvillimin. Dua të besoj dhe ndosha kësha me qenë personi më i lumtur që në mandatin tim të asho një tym që androj të tymoj është tymi Trepqës. Ndërsta kjo që po themon janë të gjëra kretë simbolike, ndërsta të parënseshme dhe përgjigjit jep një janë shumë diplomatike dhe të i takojnë gati një, po të inglonë sikur me fillu fushat elektorale. Edhe pse Besim Beqa ju bë minister për të bërë ju kryetar, a më dukët ajde të të është pishman që me mujtë më këthyja i më bë kryetar, a ishtë të bëjë minister? Me thanë të drejtën, aspirata politike nuk kam dhe saj përket pozitës Zotit Beqaj, unë përshëndes dhe i dëshroj punë të mbarë. Mos me ndodhë se ka qenë, do thot, një intencë e ti permanente që tjetë aty ku është, mi po vetë fakti që ka qenë një qeveri e re dhe profesionalizmi ti ka qenë diçka që i duhet të sos, ka qenë do shtë ndër arsyet më të mdha. Dërsa saj përket asaj që aj kishme dëshiru tjetë pjesë e odës komike, besoni që
pa bisedu me të në këtë lidhje, duat besoj se ndoshta momentet më të mira dhe më të vështira pas krimit në Kosovë të tika që në mu qëndrimi në odin ekonomike, nga i cili ku më pas mundësi të mësoj shumë qka dhe cilën e falenderoj edhe para audiencës juaj. Mirë, ato që juve për duken të parëndësishme me pas, për shembol, selinë për dëkës për mbi, librarim, poshtë, duken të parëndësishme kështu vizualisht, po të vijesh dhe të para dhe të shosh odën ekonomike të Kosovës, objektin, dhe para odës ekonomike në Nën Terezë, kjo është një simbol, Nëna Terezë, simbol i dashurisë, i bamirësisë, i mëshirës, a duhet gjithmonë ekonomia Kosovës të jetë në simbol të mëshirës? Jo. Nuk simbolizon ajo diçka, a rastisht aty Nëna Terezë, busin Nëna Terezë. Unë besoj që ekonomia kosovare duhet dhe duhet ta ketë një prioritet, ose të jetë prioritet i prioriteteve, ndërsa vetë fakti që nëse mendohet që Kosova të jetë pjesë e integrimeve europiane, nuk mund të ketë integrim politik nëse nuk do të ketë integrim ekonomik. Dhe nëse mendohet për integrim ekonomik, atëherë internacionalizimi ndërmarrësisë është parakush thelbësor. Dhe ndoshta vetë figura ose statuja Nëna Terezë është ajo që ka nevoj për një ndërkombëtarizim dhe ajo në thonë fundit promovon vlerat. Dhe kur nuk do të promovësoj Kosova imizhin e vetë, që ose nuk do t'i promoj vlerat që i posedon. Me qëka internacionalizojmë na ekonomin e Kosovë dhe produktet tona? Me Nënën Terezë apo me kualitet? Duhet të shqyqoni, njeru njete gjenë gjullgja, mi po një ndër vlerat spirituali që duhet të mburim dhe me siguri është synonim për Kosovën është edhe ajo. Mi po, du të ndajmë vlerën e saj, do të humane, me atë ekonomike dhe me marketing dhe do të një qasje më agresive në treg. Of Kestra! A mirë një me diçka tjetër, apo si paguheni, si arrini të financoni grupin, si qka bëni? Kur është pytje për para, asë njëri zënë me folë. E kemi këtu kryetarën e odës ekonomike, e fani lirisht. Shansën e mirë nga këtë prufi. Vikresht. Veç edhe unë jam këtu. Për biznes, jo për nëjësa. Qa ke pytja për pagesa? Po, për pagesa. Pytja ma e ndihme. Jo, puna që kretë këtu në ben, nuk varemi vesh për e kësaj pune. Po. Kretë janë instrumentista shkollu, kena kryu tre shkolla vëtullta dhe në akademi. Edhe jem pjesë shumë projekte tjera, po pritoj mimi tregu meren, po ka instrumentist që janë prej institucione matë nalta kulturore, prej filharmonizë, big band, orkestrën e FSK-s, etjere. Një kombinimi t'il, ju jeni gati që për mi krejtë të orkestra ma dralë, nëse vini për gjitha orkestrave matë larta, ju jeni orkestra ma lartë. Official orkestra. Qështu bjen? Official, bravo. Me të sri të dëgjoja edhe profesori Safet, dëgjojmë diçka të bukur nga ju. Sigurisht është e bukur, edhi, po zgjodhni diçka vetë si dënje. Është një valë shqiptare, për në rrush e vemnin e ka valë shqiptare. Okej. Thank you.
Ndosma, po shkoni? Po, ndosma e kon, edhe kemi me shku prap. Po, me tha, nuk jom bashkë ndosma të zakonshme. Jom pak ma... ma ekskluzive, mui me thonë. Po, ndosëm martohet, burri me grunë. Po, ndosëm shkojna, po, burri me grunë, po. O puna që gjithmonaj që na thirë ndosëm e din qka paraqesim na, po mnoj na si orkestr e kem identitetin tonë. Edhe ku do që shkojmë, shkojmë me muzikë tonën. Jënë të pra pregatitën, ha? Nuk o. Kongën e Zagrebit, a e dini? Ja. As dhe stambegun. Dhe stambegun, po, ha? Ilire, a ka femër tjetër që luan klarineta, jo? Po, ka edhe femëna tjera që studiojnë për klarinet, apo jënë shkulltullë tëse edhe jënë fakultet për klarinet. Mirë, po, jo femër, unë halo nuk kom hasë në femër në Kosovë që bjenë klarinetit edhe jashta muzikës klasike. Të me thonë, zhëndër e tjera. Po, Andrej, ose unë nuk kam pa dhe, për s'pari herë i kom pa juve të ura klarinetit. E veçanta, po? E veçanta, po, e veçanta, i duar të kipje. Festivalet, cilat festivalet keni marrë pjesë dheri tash? Po, kemi marrë pjesë në një festival në Turqi, që është një ndër festivalet shumë prestigjioze. Edhe kemi kontakte dhe atje, dhe më thonë, në kanë thire dhe ofru oferta dhe tjera. Kemi marrë pjesë edhe në Vinoskop në Shkup. Festivale, Dokufesti, ngon festivali, festivali letërsis, edhe disa festivalet tjera në Turqi, do më thonë, Macedoni, Shqipërie dhe përreth trojeve shqiptare, do më thonë, Balkan përgjithsi. Edhe presi me marë pjesë edhe në disto festivale tjera që nga kanë ftu. Me gjithatë edhe kisha pas që me shtu, po? Që jemi prezent edhe me një festival bëmirësie, do më thonë që për ato tollat që mblidhëm për njerës që ekonomikisht të qëndrojnë jo mirë. Ok, falënderit shumë, bravo, urime, sukseset tjera. Do të vazhdojmë prapë me juve edhe me solistën tuaj. Do të kthehemi pak të profesorit të shohim çka po na thot profesori, a ka mundësi Kosova, profesor, që, apo tregu i Kosovës të zëvendësojë produktet e Serbisë apo jo? Po, më i thanë të drejtën, është aktualizuar kjo çështje, sidomos pas masave të reciprocitetit, kam menduar se është arritur një vedisimi popullatës dhe në fund kum ardhë deri te një konstatim. Në botë ekzistojnë institucionet të ndryshme shkencore, unë e vi nga bota e marketingu dhe tregtisë jashme, dhe me siguri qasa e konsumatorit do t'jetë një ndër sfidat më të mëdha me cila do të miren ato institucionet shkencore, qoftë nivel evropian, qoftë nivel botëror, dhe do t'analizojnë një fenomen që nuk e gjenë kërku në botë. Si është e mundur një shtetë të vret, të pushkaton, të shkatron, të djeg, dhe në fund prap t'je invarun për ti në aspekt ekonomik. Dhe besoj që rezultate për një dukurit të t'il do t'japin vetëm institucionet të ndryshme shkencore. Jo ma institucionet, jo oda, po veç ato do t'jen se vërtetur diçka që se gjenë kërkon, është një paradoks i shekullt një steni. Si të bisedohet me populatën? Si të thot i populli, e, Serbia është kjo, Serbia, cila është forma që të komunikohet për të bojkotu dhe për të bërë faktor ekonomik? Po, vetë fakti që tha që vinë nga puna... A i takon ju të, dhe thotë, grupit të teorive të Keynesit, apo? Po, është tirë të bisedot për Keynesin, kur Keynesin nuk ka para pa që do të ndodhen këto dukurit, cilat që nuk e ndodhur. Po, zisë të gjohë nga vetë fakti që e tha të më heret, vinë nga komuna e Vushtris, nga fshati studime, dhe nga vendlindja ime, do thotë në ndajnë vetëm 9 kilometra, dherë të barikatat e para me Mitrovic, dhe mund ato 9 km janë të grumbulluara grupet më radikale, ortodoxe dhe qetnike, nga gjitha trevat evropiane, e dëshmonë mëse mirë se që ka imi duke ba dhe kon jemi duke financu. Por duat besoj që me kalimin e kohës gjërat do të ndryshonë se është koha në qose tash nuk do të vedisojmë kur atër do të ndodhë kjo. Ata kanë shumë letë, zëshën që që mundemi në jetë barikata pa u financu, pa punu, kur gjo, ej, na financojnë Kosovart, me produkte tonës, ata i blenë. E kom thanë shumë herë në intervistat të ndryshme që për luvë dhe për dashuri duen gjithmonë dy palë, po dhe për ekonomik kriminalizuar dhe kontrabandim duen dy palë. Nuk duhet gjithmonë fajë të hullë dhe tek ta, duhet pak përgjësi të bajmë edhe në e vetë, sepse aj malë është i destinuar për tregun Kosovar. Dhe atë malë, dikush e menegjon, prandaj duhet kuptohet, janë tri, janë studenta që Kosova për Serbi, ose do të sfida Kosovë për Serbi është
form duale, shkatrojnë aspekt ekonomik, po edhe atë politik. Po okupimi dhe vashmëria ekonomike është shumë e rrezikshme se okupimi politik. Dhe për fat keq, simptomet janë të tilla. Cili është sektori më i rëndësishëm ekonomik sipas jush, profesor? Çka kishin ndryshuar në, çka kishin të bën me 2-3 hipoteza për shemb? Po në rend parë do thotë duhet të kemi një funksionalitet normal të ligjit dhe sundimit të ligjit dhe do thotë të luftohet kriminaliteti, i cili është një luftë kancerogjene në Kosovë. Kërkush nuk mund të mohoj se Kosova nuk ka potencial. Besoni kemi potenciale, jo vetëm të jemi ata që do të gjenerojmë stabilitet dhe qëndrueshmëri ekonomike për Kosovën, po edhe të gjenerojmë stabilitet dhe qëndrueshmëri ekonomike për rajonin. Para mendoni, do thot vetëm sektorin agrar dhe përpunimin e produkteve bujqësore. Sot isha në komunë të Vitis, 5000 hektarë janë tokë pjellore klasë të parë. Dhe cili sektor sot mund të absorbojë do thot të ri për punë aktive sesa sektori bujqësisë? Ose para mendoni, rezervat e trepçës janë të analizuara dhe të planifikuara natmas që sidomos në qëse bëhet një analizë, vitin 1990, viti 2000 dhe viti 2010, sot është trefishimi i çmimeve të metaleve dhe vetëm 180 milion investime në trepsh, Kosovën do të bëni një ndër parajsat e eksport të metaleve, jo lanë të parë, po gjysëm produkte dhe produkte për mes cilave kishme pas një stabilitet enorm politik, një politik stabile sociale dhe kishme ndru imazhin e Kosovës, cila është ndru një një shtet që veç importon dhe kur veç importon, eksporton parate gashme. Dhe treta, prap u tha për postën dhe për krejt këto që ndodhin, sikur aty të mos ketë ndikim dhe ndyrhyrje politike, është një kompani nga e cila vini edhe ju që kishme prodhu besoni, ndoshta veç me menegjimin e mirë fillt një bugjet konsoliduar të Kosovës. Por, po e them, për fatë kesh në Kosovë, gjithkush i thot veti ekspert dhe gjithkush jep drejt i komentoj këto mundësi, qoftë do të nga prizma që ishe... Kosovë është dhe vetëm botë që ka ekspert me 25 vjeqarë. Po... Këtë botën... Kosova nuk e meriton të prodhoj analfabet me diploma. Për fat të keq, nëse një shtet i dëshiron të vrasë ardhmërinë, shkatërroja sistemin e edukimit. Jemi ose janë simptome që në këtë drejtim jemi duke stagnu, por është koha kur do të kemi vëdësim të popullatës së re që do të mësojnë me ditë, jo me kalu. Me ditë. A dëgjuat? Me ditë, jo me kalu. Profesor, po kalojmë në tema më të lehta. Në Kosovë ekziston një farë, mendoj njerëzit, shtu kanë bindjen që ata që janë shkolluar kryesisht jashtë Kosovës, dhe është fjala pikërisht në periudhat e mëhershme, sepse ta shkollohen të rinë gjithandej botës. Në një periudhë kur shkolloheshin disa kuadra në Zagreb, vinin këtu me ide shumë interesante, shumë atraktive, por hasnin në ignorancë, sepse rrethi dhe një komunitet nuk i pranon një detë e tyre dhe i duhet shumë të largë këta. Bire, arrinë ndërinë në atë formë, disa të shkolluar në Zagreb, sigur miku im Skënderi, zë i thoshin lemër se këhë, Zagreb e ka kry shkollu, e kanë... Kanë thonë për ty në jashtë to? Jo, me thanë të drejtë, më kanë kry shkollu me ditë, kanë qeni vetë mi shqiptarë, që ka studiu në fakultetin e tregtis jashme në Dubrovnik dhe une nuk kam shku atje me kry shkollën, po kam shku me studiu. Vetë fakti që e në gërbet të imponohet të studiosh edhe profesionin edhe jetën. Dhe ndosha dhuntia me madhe që ma ka dhanë gërbeti është vetëbesimi dhe besimi pa fund në forësat e mija. Kjo pjo mungon të rive sot, mungesa dhe të përshkuar ushtarë, për të kryu një shërbim ushtarak, mungesa për largu nga vendi, sepse një ri dhe mund të pjekët më letë, kryon personalitet shumë më të fort nëse është spaku një vetë brenda jetës ti largë vendbanimit. O, nuk pajtona. Nuk pajtosh? Nuk mundi me marrë me menë që fari një e ka Kosova. Nuk mundi me marrë me menë. Dhe do thotë këta duhet vetëm të kenë një vizion të kjartë me mbështetje institucionale. Dhe besoni që Kosova ka sot potencial, jo vetëm për Kosovën. Më kujtojë takimi i funit që e patëm me zonjen Kosor, kryministreshën kroate, cila thotë pasuria e Kosovës është kjo fuqi e re punëtore, ta tri që mund t'jenë potencial, jo vetëm për Kosovë, jo vetëm për Kroaci, por edhe për Evropë. Dhe duat besoj që me kalimin e kohës këta janë atë shumë t'u vedisu, janë shumë atë për t'u u vedisu, se sa institucionë që a mundësë. A i tregove jadranga Kosovë, i të soma kja të pijën ditje, vetërive të Kosovës?
Po, kjo është një trend i cili e dominon gjithkon, gjithkon në Evropë dhe në botë, mi po du të haroni që mund nga vendi ka vjen Jadran ka Kosor në Dubrovnik, për herë të parë është ba kapuqino e parë në hapësirën ish Jugoslave, dhe atë në Hotel Neptun në vitin 1978. Edhe do të thotë na Dubrovniku t'ja pa më shirin. E kom fjallin për kapuqino, jo për makijato. Okej, e ka dhe. Orkestra, mua më pëlqen tingulli juaj, kjo orientimi juaj etno, po do të shohim diçka nga interesanti i javës, para një javë isha në Zvicër, rastisht në një manifestim, edhe profesor, çka më la përshtypje shumë, erdhën disa tri në veshje normalisht shumë trendi, disa femna, fëmijë të vegjël, disa flisnin mirë shqip, disa nuk flisnin mirë shqip. Ishte një ansambël i valleve nga Neuchâtel, një qytet Neuchâtel i Zvicrës, kur erdhën dot në veshje këtu civile, ishin shumë trendi, dikush me mini fund, dikush dhe thash, kush janë këta, çka janë këta, janë shqiptar. E çka bën këta, thash, këta janë këta grupi folklorik. Këta grupi folklorika? Se cili ish Jennifer Lopez, se cili Marshall ish Ricky Martin. Po, edhe kjo më provokoi shumë, thash, e mundur, thash, që këta të luajnë valle shqipe, domethënë. Përkushtimi i tyre, serioziteti dhe ruajtja, do thot, kujdesin ndaj traditës, më bëri shumë përshtypje, të jashtëzakonshme, jetojnë atje shumë larg, dhe kjo më kompleksoi në far forme, edhe fillova të pyes kush po i ruan traditat më shumë, a ne në Kosovë diaspora. Çka mendoni ju? Të shohim. Të shohim pastaj bisedojmë. Nëse ju duhet koreografi dhe për t'ju përcjell, e keni këtë grup vallëzimi, ishte jashtëzakonshëm. Nuk jetojnë në Kosovë, dhe në Kosovë ata po na akuzojnë që na jemi shumë trendi. Tha, ju, le që keni kalu, ju nuk keni hytha në Evropë, ju keni kalu Evropë një dalë në Amerikë. Tani radhën e ka orkestra me solistën Albana Bilolli. Do t'na këndosh? Thank you.
Albana, para se të fillosh, si e gjete veten me këtë orkester? Ke vështira jo, se përdojnë një farë muzike që... A kanë let me të përcjel ty, apo ti du të përcjel shta? Jo, jemi... Të koordinua. Të koordinume dhe më bashkëpunim me një një tjetërin. Po, veten e kom gjithë mjaftë mirë, me siguri ngrëtësia që ma kanë ofru, edhe... Në zetë këta djemë, da? Jem shumë zetë. Edhe liria brenda grupit që është, më bon mundi shumë mirë. Okay. Me 22 dhe 23 në Cyre, Libra Shqip, shumë Libra Shqip. Libraria Dugagjini dhe Profe Media organizojnë panajirin shitës me shumë Libra Shqip për her të parë në Zvicër. Do të jetë interesant, vikend atraktiv dhe i paharruar me performancë artistike, humor, etnomuzik dhe program të pasur artistik nga mëngjesi deri në mbrëmjet të shtunën dhe të djelën. Me misafirët special, Daude Maku, Fehmi Ferati, etnomuzikal. Ju mirëpresim me datën 22 dhe 23 tetor në Cyre në sallën e Villa Miami në Gladbrook, do të jetë vikend i paharruar për ju. Gordin, Germany. 6 vjetë garancia. Kolegji Universitar Victory fillon në regjistrimin e studentëve të rinj për vitin akademik 2011-2012 për këto drejtime të studimeve në nivelin bachelor dhe master. Ekonomi, biznesi, tregti e jashtme. Politikë ndërkombëtare dhe diplomaci. Juridik. Kolegji Universitar Victory gjendet në Prishtinë, qytetin Pejton, në qendër të qytetit. Ne jemi Victory. Gordin, Germany. 6 vjetë garancia. Të gjithë ju keni një ëndër. Që shtëpia juaj të duket bukur. Ne realizojmë ëndrat tuaj. Fabrika e mobileve Doni. 42 vjet tradit. Gordin, Germany. 6 vjet garancia. Salë speciale për dasma në restorant Glaco në Gladbrook, Zürich, afër aeroportit. Kuzhinë moderne deri me 5 gangë menu me çmime speciale. Salla 1 deri 80 persona. Salla 2 deri 150 persona. Salla 3 deri në 600 persona. Risi ekskluzive mbi 200 persona, inkluziv 7 ditë aranjman për çiftin, të gjithë inkluziv. Na vizitoni në webfaqen www.glaco.ch. Libraria Dukagjini. Vendi i librit tuaj. Sukses, ju. Lumis, Marte, Sayona, ște bucur cu rozimi, dar
Faleminderit shumë. Kisha edhe një pyetje dy, çfarë instrumente i si quhen këto instrumente që i që i mbani ju? Por neve kretë janë fylla. Po. Këto janë këto janë fyllat e Sarit. Këta janë fyllat e Zi. Tupana, da. Ajo piano, çfarë? Jo, këto, që për shembull instrumenti i lirit quhet trombon. Tromboni, po. Ndërsa instrumenti i arditit quhet trompet. Po. Tromboni me trompetën. Dukagjini i bjen saksofonit. Saks, po. Unë klarinetit. Po. Sezgjini bas gitar. Bas gitar. Ndryshimi pianos edhe tomori bubnjeve. Ose po. Tupana. Bateri, bateri. Bateri, tupana dhe bubnje. Po. Thonë tri instrumente këtu, a? Okej, okay, shumë shumë mirë. Edhe çinë. Çfarë plane keni të ardhmen? Keni për bërë shpejtë ja, bën ta kemi një album prej orkestrës apo jo? Për të ardhmen, vetëse jemi duke punu për këngën edhe spotin, së shpejti do me, ka me dalë edhe videoja bashkë me këngën që e kemi bo një rearanjim një këngës dë vjetër shqiptare. Planet i kena sa ma shumë me performu në për nejat, në për festivalet sidomos, i kemi ftesat që u shkallëzoj edhe Iliria, i kemi ftesat prej Turqis, prej Balkanit, në Macedoni, Shqipni, cilat në të armën, dhe më thonë, në të armën e afert, do i publikojmë edhe do marim pjesë. Provat ku i mbani, si u shtrani ju? Provat zakonisht. Provat zmanit, në telefon provat. Provat. Provat kemi një vend që paguat për prova, edhe më lidhëm me gjithë. Ai paguat për prova? E jo, ai marrë prova da jo. Po? Du më thonë, bon aranjimet e këngëve me nota, edhe nuk kena nevojë edhe shumë prova ashtu me. Ilira, atë dëgjojnë kolegët, atë dëgjojnë ty më shumë? Po, a mështë me qenë të lidere? Se këta... Jo, ma shkoj? Unë kom derën që jam në këtë orkestrë, se mas pari në njemi që shmati prej shkollës, po. Mes me shkollës tullë. Do më thonë, krejt jemi të fakultetit muzikës edhe kështu që kemi shoqni prej qysh po. Se në familje me qenë të familje, po, dikush sigurisht duhet jetë si simbol. E kemi liderin e grupit është Sezgjini. Edhe udhëheci i grupit, do të thon, edhe sigurisht që udhëheci i grupit e ka pak fjalë më të rëndësishme. Po të mundoj me shumë pyetje. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Profesor, një vej propozime që kam dëgju, jo zyrtarisht, vetë vendosja ka propozu që ju të angazhoni si ekspert, në vetë vendosje, po jo si ekspert vetëm në lëmin në të të kështu teorike dhe ideore, po kështu si fizikos, ki mund si ti me rotullu kamiona, më shumë mirë. O, besoj që kamionat të tila, barierat të tila, ndaj sërbis mund të bëhen vetëm me punë, me aktivitetin, me angazhim dhe me profesionalizum, dhe besoj që djemi gjithë një pajtimi që ajo do tjetë rruga drejt ardhëmërisë. Qka bënë atje më fratë, profesor? Që shkallëm, fratë, mëjë, si e organizën ati jetë? Sigurisht mirë, unë të lakmëj, personalisht që... Ndjej vetë mungesën e kohës e lirë. Kur kam qeni vogël, kur kam andru se si do ta kemë, për shumë një kopsh kur të rritë, atë e kam arritë, dhe letjet kënë mesaj për këta të rritë që isha në një seminar në Paris, dhe një profesor thotë, mos androni shumë se andrat shëndronë në realitet, dhe besoni që një gjë tillë po ndodhë kënë jetë, e kam një kopsh me plot lule dhe kohën e lirë, aqë sa kom e kaloj aty, me dy kalamajt e mi dhe ndjej vetën shumë mirë. Dishka tjetër, kemë bjellë atë? Kom shumë qka. Për shemull, qash ma e fresta para dy dite, një mek e kam dërgu në pëllë që të mbjen lisat malit me i mbjellë, sepse i kam dikun 36 glina, i kam një, themi, 20 loj lejthijave. Kështak, ti a ki kopsht, a ki plantosh. Një kombinim. Definitivisht e adhuroj natyrën dhe e knasimat ma dhe kom kërë kalu i kohën aty. I kom dikun ka 40 lojnë gjyrë
karanfila që i kultivojmë abor. Çka është grupi i therrave, diçka më tregon? Kjo ka të bëjë me juve personalisht, diçka një var grupi i therrave, një var. Po e kemi do thot takohemi me disa meq pim kafe dhe mungojnë ata njerëz se kur rrim me therranat, është një kohë kur nuk mendoj çka flas, po vërtet jam ai që relakson dhe kam nevojë për ta dhe një epitet i tillë është forcuar më tepër nga i madhi mentorim Ripa, që shumë herë më thirr në telefon më thotë si janë therrana ku po pim kafe. I përshëndes therranat. Po, mentorim ka treguar. Çka sigat ke pas problem tani me banka kur ke kërkuar 100.000 euro kredi? E sta kanë aprovu? Ai e dhua jo? Jo. Jo. Jo, është realitet. Në rend par, do të kuptohet që jetojmë në realitet kjo pamja jashtë është duke vlerësuar në Kosovë shumë atë për se originalitet dhe ajo substanca që posedon. Dhe unë edhe si kryetar i Odës ekonomike, po edhe si profesor, kur më shojnë rrugë, shumë atë për mendojnë që jom një montazher ose diçka një mekanik, se sa që jom këtë pozitë, ku jom dhe do shanë të parë, nuk ju duke në interesant fëtyrave, qoftë në banka, qoftë në institucionet tjera, dhe është normal që më refuzojnë. Të refuzun. Për si kryetari o të ekonomike, e dashë me kërku ma shumë, janë 2-300.000. Dhe edhe në Barceloneta në mi u thonë, baj, në mujt, ja u kthej. Jo, besoj në realitet dhe i shtri kam, veç atë sa më mri një organi. Po, i organi ki gjatë për 100.000 euro. Po, ishte një kalkulim të që dashë për një. Profesor, çka është birk? Çfarë shkurtese është kjo? Po, ka sot dhe shumë anakronime të ndryshme, cilat, do thot, përdoren, dhe me siguri edhe të tëra kjo e simbolizon, do thot, një dukurit të tilë, në varsish çka dëshon të gjej njeri në atë, atë edhe e shfaq. Por shumë shumë shkurtesa, si kjo që e thatë më heret. Kjo OVS është fjala për butiku në Gorenje? Po, edhe na drejtim edhe aty, gjithkush mund të gjej atë çka dëshon të gjej. Është fjala? Edhe më ka treguar kolegu im, do të që dikush e ka kesh interpretuar kjo në Odën ekonomike të Kosovës, dhe ka qenë vendet në ekspansion të zhvillimit ekonomik, B, Brazili, R, Rusia, India dhe Kina, jo, Brik. Ja, të lutëm kjo është... Dhe e kishin thonë Brazili, India, Kina dhe Kosova. Jo, kjo jo. Është, du të adin ekspertat e arshëm të ekonomisë, që një teori cilën një profesor Jeffrey Sachs drejt ardhëmërisë strategjike ose geostrategjike në botë, është se Serbia është duke fitu sa më tepër kohë që mundet që mos të zgjidhet problemi i Kosovës, sepse në të ardhmen afër do të vinë këto shtete që i thonë ju ku do ta kenë një fuqizim shumë të madh në çastin globale, është Rusia, është India, Pakistani dhe Brazili, kuptohet që do të jetë një fuqi e cilat do të dominojnë edhe në aspektin ekonomik dhe nëse dikush ka dominancë ekonomike pamëdyshë do të tentojnë të jenë do të dominante në aspektin politik. Për fund, si kryetari Odës ekonomike që përfaqëson shumicën, sepse vetëm vend ku ne kosovarët jemi më të fortë se Amerika. Jo në ekonomi, jo në politikë, as në ushtri. Po Oda ekonomike e Kosovës duket është pak më e fortë se Oda ekonomike amerikane e Kosovës. Po është vërtet që për hir të opinionit duhet të thuhet një fakt që ekzistojnë paraftësisht në Kosovë afër 5.800 ose 6.000 organizata jo qeveritare. Dhe në qose kërkohet një substancë me thukt rreth përfaqësimit të interesave të biznesit, institucioni vetëm që funksionon në bazë të ligjit mbi Odën ekonomike i propozuar nga qeveria e Kosovës, gjithsesi Ministria e Financave dhe i miratuar në Parlamentin e Kosovës është Oda ekonomike e Kosovës. Mi po, është e vërtet që një ndër karakteristikat që i thot në një intervist ose në një bised profesori i nderuar Noel Malcolm, i cili është autor i librës Short History of Kosovo, thotë që një ndër dukurit cilat nuk i kum shkru, për i kum gjetë të kosovart, është respekti enorm ndaj tujës dhe tujet. Po edhe në qose gabime ka, po në qose flet në gjuhë tuj, dhe është i huj, a i ka gjithmonë drejt. Edhe kjo në Kosovë, më rëndësi që është American Chamber of Kosovo, edhe me siguri është një diçka për hir krejt kontributit që Amerikanët kanë dhënë në lirinë e Kosovës, shumë e afërt, shumë do thotë... Nuk këtë një kontribut në këtë fush, okay? Absolut. Po që është koha kur Kosova duhet të promovoj partneritet, duhet të promovoj dialogim dhe në këtë drejtim do të të vërtet duhet të jemi ata që duhet të forcojmë se gjithë të bashku duhet të jemi shumë të fuqishëm. Cila është përësia juaj për konsumatorët? Po,
Po, në debatet shumë ta ndosha edhur bat dhe mode, kjo qështje të komunikohet ma dhe të debatohet lidhur me atë. Mi po, nuk është asë gjë negative që një popullat posedoj në veti dozë të nacionalizmit ekonomik. Nuk është ajo që kemi shpik ne si Kosovartë, është një tradit që kanë dhe kultivojnë me një shpirtësi vendet e ndryshme botërore. Rasti ma konkret, gjatë vizitës sime në Shtetet Bashkuara të Amerikës, erdha në përfundim që në Amerikë jetojnë prapërsisht 6 milion italian, të cilët kri kapitalin e kanë nga Amerika, po edhe ujin që konsumojnë e pin nga Italia, të mos flasim për garderob, ose e shtetita krejt Izraelin nuk e pash asgjë made in Germany, që do thot është diçka që vërtet e respekton atë që është sakrifiku. Dhe në këtë drejtim do thot letë vendosin vetë, mi po nuk e besoj që është diçka që i bën der Kosovës dhe ardhmërisë Kosovës, qose eksportohet para e gatshme kudo që tjetë ajo. Unë kam thënë në një debat dhe ndoshta është keq interpretu, po sikur në Serbi të ndodh një katastrofë elementare dhe Këshilli i Sigurimit i blej të gjitha produktet kosovare dhe të dërgojë në Serbi, jam masë i bindur që për hir të dozës së nacionalizmit që ata kanë ndaj gjithë asaj që shqiptare, kosovare, edhe derrat nuk kishin me ushqim atë ushqim e lema vetë i konsumojnë. Prandaj nuk duhet bëjmë kurrë më tepër se ç'i bëjnë tjerët për neve dhe për produktet tona. Profesor, faleminderit shumë për prezencën. Tani libraria Dukagjeni se gjithmonë mbështetës e emisionit ka përgatitur një libër, kemi vazhdimisht dhurata, dhurojmë libra, s'kemi diçka tjetër. Është e shkuara një iluzioni, është François Furet. Besoj që do ta lexosh me ëndje atje në kopshtin tuaj. Të nderuar të shikues, këtu po përfundoj emisionin duke shpërndarë disa dhurata nga përkrasit tanë që gjithmonë dëshirojnë të shpërblejnë mysafirët, pse jo, cilin nga mysafirët u thënë këto? Gording, Gjermani, 50 euro nga Rotarak Illyrians, fabrika e mobileve Doni, 50 euro në rrugës në fushë Kosovë, mund të marrësh në vlerë 50 euro dënë. Gorenje Niki Tiki, obvious. Dhurata, nga 20% zbritje, kartela unani. Edhe juve, ke jarë me makina jo? Kush ka jarë me makinë? Fadili. Kush, Fadili? Ti ke jarë me makinë, e? Me makinë. Kosova Petrol, në boshe rezervarin. Tjetër? Edhe një. Kosova Petrol, në boshe rezervarin. Kaloshit mirë. Nderuar shikues, falënderit shumë për vëmendjen tuaj. Kërkoj falë nëse kemi gabuar, apo ju kemi ngarkuar me tema të rënda, po thuaja, po gjithmonë jemi në interesin ton, gjithmonë në interes të popullit, në të mirën ton, të përbashkët, të komunitetit ton dhe Kosovës son të dashur. Do ta përfundoni emisionin me një këngë të bukur e nderuar Albana? Po. Unani. Prap me qena të dy.